Po, më pëlqeu për një arsye jo thjesht të interpretimit, se derisa nuk jam I këtij zhanri, nuk preferoj këtë zhanër, nuk preferoj edhe atë mënyrë të kënduarit, sado që e vlerësoj. Teksti ishte shumë I mirë dhe mendoj se ishte një poezi e vërtet. Një poezi shumë, do më thanë, se shumë kuptimore dhe ideja që më qonë në kish, merëm, pra dërgom në kish, ishte një ide që në fillim tjep të përshtypjen mësë është diçka hamletiane, kur hamleti thotë Ofelis, shko në manastir, thotë se kje botë ushtorë, s'ke qka pretmo, kje botë është të shëmtuar. Dhe dikush I pastër duhet të mbyllet në manastir. Ky thotë krejt të kundërtën. Thotë që kisha është e shëmtuar, vend që mbështet vdekjen, vend që ku bëhen, dhe me thanë, vend ku të cenzurohet dashuria, dhe bota tjetër është normal. Pra, lunë me të kundër të në hamletianë. Dhe kjo më është duke një ide originale. Është interesant se adhurimin e paracet në përmi... Jo, në kish, a e thotë është adhurim artificial, pra ajo që këna e për nën tekstit, po është adhurimi që ndodhë në dhomën e gjumit, pa në bedroom, ndaj trupit të femës. Këta e egzaltohen dhe nga kjo egzaltohet, nga kjo ide, dhe këtë trup pra e adhurohen. Në përmjet kësaj anës trupore, në fakta I kundërvijet anës shpirtërore të ideologizuar, të dogmatizuar, sepse një spiritualitet e ka teksti, po që bie ndesh me kristianizmi. Kur thotë, derisa unë I rëfej mëkatet e mija, ju I mprehni thikat. Kjo ishte shumë e bukur si ide, me që vetë thikat dhe therja prekin atë substancën e dogmas kishtare, pra prekin kingjin, qengjin, krishtin dhe mandej flijimin. Kretë në përmjet këtyre dy vargjeve dhe në përmjet kretë këngës I kundërvihet kristianizmit në përmjet një paganizmi shumë original. Pra është diçka pagane, para kristiane, që e qmëndën kristianizmin dhe e bënë që të kesh neveri për të. Ide shumë e guximshme dhe më duket se si tekst që ndrënte edhe për të botu, jo vetëm për të këndu.